Ka unë s'del heq, që aty jam unë gjithmonë. A i bjen keq që ja ke marrë nati gjatë shtatzënisë? Jo, unë në fakt se kom pas këtë sen hiq, për çudi. Se zakonisht Kjo kejt jam është marrë një nati dikujna. Kjo është mit. O, Unë jam konë kështu. Tham realisht, unë i thësha kësaj ti ma mirë këshe nejtë veç shtatzon. Se e ka pas shumë, falë zotit e ka pas shumë mirë, e ka pas shumë të shnosh, shumë bar, Kjo, shumë a e di që qetë. s'mund duket, vetë se po thët kështu, qysh nuk njoftova ty kur je kanë shtatzon. Jo, ti besi këfo që ashtu të kisha. Jo, faleminderit Qa shumë. Jo, shpjegë ku pëlqy? jo. Qa që ku pëlqy në shtatzani me hormone, me disponim. Po. Se qa që më të e cek, ma mirë të kish me të vesh shtatzon, po thom, Që mos se e isha pas ka ka, për fillim. e pas ka ndërmend një 4-5 mi rendit të të pregadit. Qështu do të mja njellë, që me bo. Ah, më në drillan, më në drillan. Kjo voj kollaj. Tregom, gjatë shtatzanisë, a i mbajt eventet, muzika, bone? Kemi A mbajt t'ka gjitha, pengu? po, jo, as pak. Kemi bë edhe projekte.